أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فندريمي تكون الله تمدروار باچا غمشير الله چون بمحمد صلى الله عليه وسلم بفامينة تي شوكت تي ده تجيث اتات تيلت باسوان pasojnë dhe do të vazhdojnë të pasojnë rrugën e ti dhe në ditën e gjikimit. Falënderojmë Allahun e madhruar i cili na bëri pasues të kësaj feje nga mbresia e zemrës. Themi falënderimet të takon ti o Zot, dhe s'ka të falënderuar dhe të adhuruar tjetër me merit për posteje. Paqja, mëshira Allahut, lutjet më të mira qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mësuesin e kësaj feje. Çka do ta qelloj gjasa ligjëratash nga mishtit Allah dhe çka do ta gabojësh për shejtanin dhe për meje. Dhe të nderuar, siç jeni njoftuar se tema e cila më është caktuar mu është një temë në të cilën mendoj se pa përjashtime të gjithë marrin pjesë. Ka disa tema ku dikush miret me to, për shembull në temë të ekonomisë, më shumë ti kanë bën njerëzit të cilën miren me ekonomi, apo ndo një temë tjetër të mjekësis, më shumë kanë të bëjnë njerëzit të cilët miren me mjekësi, ndërsa kjo temë, mendoj se çdo kush nga ne pa marë parasysh profesionin, moshën, vendin, të gjithë janë pjesë e saj. Tema është muslimani dhe rjetet sociale. Pa dyshim që koha në të cilën jetojmë, ka sjellur me vete, përveç sendeve të mira të cilat i posedon, ka dha si tjera të këshia, por një nga dukurit më të përhapura dhe dalimet e saj në krahasim me kohën e cila ishte paranesh, është, apo një ndër ta është edhe rjetet e komunikimit mes njerëzve. Pra shpejtësia e komunikimit, afrimi i komunikimit, si dhe afrimi i kohës dhe lëvizjes të cilët e bën njerëzit njëri me tjetëri. Andaj, si që e ka cekur në komentimin e ajetit Allah dhe hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që e ka transmetuar Ebu Hurajra dhe e ka shënuar Imam Ahmedi, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la taqumu as-sa'a, thot nuk do të ndodh kiameti, pra nuk do të ndodh dita e fundit derisa do të shtohet gënjeshtra. Pra thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk do të ndodh dita e fundit derisa të shtohen fitnet dhe të shtohet gënjeshtra. Dhe kjo pa dëshim se është pjesë asaj në të cilëm ne jetojmë. Edhe fitnet janë shtuar, po edhe gënjeshtra është përhapur gjithandej. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot dhe do të afrohet aswaq, do të afrohen tregjet dhe do të afrohen vendet. Dhe pa dyshim, si kurse të regon Shekh Bin Bazi, Allah më shirov, se në kohën kur ne jetojmë, është afruar largësia e cila dikur ishte mërës njerëzve. Dhe nuk është si kurse ishte më para. Pra njerëzit komunikojnë nga një vend në fund tjetër të botës mrenda disa sekundave, ndërsa më parë është dashur muaj të tërë që të mbrinë një letër nga Shami në Mekë për shembull. Andaj kjo një herë është edhe nga shenjat e kiametit.
e ndërta dhe ajo të cila, e cila është tema jonë sot është rjetet e komunikimit mes njerëzve. Po dishim se këto rjetet vëzër janë rjetet ku njerëzit takohen dhe njoftohen mes veti, janë rjetet ku njerëzit shprehin mendimet e tyre mes veti dhe nuk duhet harrua. Në vitin 2014 është bërë një studim dhe nga 7 miliard nga 7 miliard banor të tokës 3 miliard nga ata janë aktivist në internet. Dhe kjo është bërë në përgjithësi në gjithë vendet e botës. Mos harrojmë se ka në Afrikë atje rrymë s'ka jo internet. Ka vendet të tjera të Bangladeshit shumë e rrath ku njerëzit nuk kanë fare. Pro edhe ata duke i përfshi, 3 miliard është numri atyre të cilët kanë kyçje dhe kryen aktivitetet e tyre në internet. Nga, do me thonë këto, nga këto 3 miliard, 1 miliard nga ata posedojnë akonte në rrjetet sociale. Dhe sikur ta pyesim çdo njeri nga neve këtu, gjitha kanë akonte. Një e ka në Facebook, një e ka në Twitter, një e ka në Instagram, një e ka në Snapchat, një e ka... Dikush i ka dhe ka dy, një me emën, një pa emën. Do të them se gjithë kanë qasje. Të gjithë kanë qasje në të, andaj, a kemi menduar ndo njëherë se ne, si besimtar, a kemi ndo një përgjithsi? Apo në që se kemi përgjithsi, cila është përgjithsia jonë? Si duhet përdorur, me thonë, këto rjetë sociale? Dhe cilat janë domet dhe dobit e tyre? Dhe cila është përgjithsia jonë dhe i tyre? Andaj kjo është tema të cilën, inshallah me lehen Allah subhanahu wa taala do të flasim sot. Si isha duke thonë, nga këto njerës, nga këto 3 miliard të cilët janë aktivist, 1.2 miliard nga ata i kemë Facebook. 1.2 miliard nga ata jonë, dhe me thonë, në Facebook. Ndërsa, si që thash me para, nga 3 miliard, 2.1 miliard janë në rjetë sociale, ndërsa 1.2 janë në Facebook. I përmendi këto numrat që ta shohim se sa është e nevojshme të flitë për këtë, dhe sa marrin pjesë njerëzit në aktivitetet e tila. Thojnë në studime, si kurse Facebookun ta kishin bo shtetë, shteti i Facebookut, i kishte qenë vendi i tretë në botë me popullësi. Pas Kinës i cila i ka 1.38, 1.4, edhe pas Indis që i ka 1.3 miliard. Facebooku i ka 1.2. Pra, ishte qenë shteti i tretë në botë si pas popullatës. Se atë jenë një grupë në Facebook e ka sa ketë Macedonia ka antarë, ose sa ketë Kosovë. Gjithashtu, vëzër, të regojnë se gjdo, dhe me thonë, minut hapen 500 akonta. 500 akonta në minut hapen, ndër ata 4.5 miliard like anë dite. 4.5 miliard, dhe me thonë, sa klikime bohen. Dhe kjo është rëndësia kësaj. Jo vetëm Facebooku, por... Për shembull Twitteri ka 242 milion përdorues. Gjithashtu edhe Instagrami 300 milion, në kështu me radhë, pra janë rrjetet përhapura. Dhe është dukuri në mesin e gjithë neve. Dhe është bo pjesë e përditshmërisë, edhe pjesë e çdo muhabeti. Kur jeni me xhlis, ulesh, a din ndonjë rast kur s'kan thonë, çka ka betreja, këqyre në send ka Facebook? A e qitë e batë foton? Hajtë ta bojnë një për në Instagram. Gjdo herë kjo muhabet bohet, është bohë pjesë e jona. Andaj e kemi po të arsyshme që të kyqemi në këtë tem, që të dalim, që inshallah të përfitojmë diçka, që kur dalim para Allahut, edhe në që se jemi përdërues, të dalim para Allahut, faqebar dhe tjetë argument për neve dhe jo kundër neve. Dhe zërë, pa dyshim, se të gjithë pi në fillim pyesin
a lejohet as lejohet me pasta. Edhe çdo herë nin fetva njani thot, jo bë halal, a tjetër jo haram me majt Facebook. A dim fetva si se kena me rat? Në realitet çka thonë dietarët? Kjo thot është si çdo mjet tjetër. Si kur se shpaha, shpata, e përdor për mirë, ke se va, e përdor për keq, ke më katë. Ky është definicioni, a bën me pas Facebook, e përdor për mirë bën, e përdor për keq zbën. Ky është praj definim i saj. Sa e përket dobive dhe dëmëve, inshallah do t'i cekim një nga një, edhe pse në listën e dëmëve do t'gjeni shumë më shumë dëmë se sa në listën e dobive. Jo pëse nuk ka dobi, por pëse domet janë më të mdoje. Jo se s'ka dobi, por jemi fokusuar ndoshtë edhe më shumë në domet, pasi që dobit, mendoj se çdo kush i cili jadin vlerën dhe jadin përgjithsin vetës e ti, atëherë i ka kuptua dhe dobit e ti. Një nga lehtësime që rëdhon umetit me këtë, është kontakti me të tjerët. Dhe pa dyshim që Allah subhanahu wa ta'ala nga qëllimi i jetesës në këtë botë e ka bo komunikimin me të tjerët. A nuk thot Allah subhanahu wa ta'ala ne ju kemi krijuar min dhekerin wa untha wa gjaalnakum shouben wa kaba ila li ta'arafu inna e kërmekum e ndallahi e të kakum. Jo njerës, ne ju kemi krijuar nga mashkulli dhe femra dhe ju kemi bër juve popuj dhe fise. Për çka? Që të njifën njënë me tjetërin, që të komunikoni njënë me tjetërin, që ta njihni njënë tjetërin. Andaj, një për qëllimeve të krijimit është edhe ky, që njerëzit komunikojnë me njëri tjetërin. Andaj edhe dietarët e gjuhës kur e shpjegojnë fjallën ins, disa kanë thonë është pinisian nga haresa, por shumë të tjerë kanë thonë është min anëse. Anëse do të thotë shoqërim. Se njëri është i krijuar i tillë, të jeton në shoqëri, të jetë shoqëror, të jetë komunikativ kështu më radh. Pra nga dobit kryesore të saj është realizimi i një qëllimi jetësor i cili është njohja dhe komunikimi me të tjerët. Andaj ke mundësi që të njihen që ne me vëllezrit shumë nga ata jemi njohur ku? Përmes rrjeteve sociale. Organizimin i shbot ku? Për me të rjetëve sociale. Andaj, është një lehtësim dhe është një realizimi, një qëllimi të kërimit nga Allah subhanahu wa ta'ala. E dyta është për ato të cilët dëshirojnë të përfitojnë dhe të mësojnë dhe të kenë dobi nga ajë, nga dobit është përfitimi nga përvojat e të tjerëve. Pra, për mes rjetëve sociale, shefti përvojat e tjerëve në organizimin e filan biznisit, në organizimin e filan seminarit qemu, ose në organizimin e këti lojët e punës, ose në ndonjë problem që i hasin në fakultet në zënësi, dhe shumë zgjidhje të detyrave, shumë zgjidhje të probleme, ndash matematikore, ndash fizikës, ndash kimistik, shumë e rrasë, ku i gjenë përgjigjet? Në grupet Facebookit që ka janë për kësi lojë. Ose, do me dhonë probleme, që ka kajnë, përshemë këto me telefona, që ka kajnë probleme me sisteme, shumë arath, ose programerët, ku i gjenë, komunikojnë me një programer të Indis, me një tjetër të Pakistanit, me një tjetër të Amerikës, shumë arath, pra, kush do në të përfiton, ka mundësi të përfiton. E treta është, njihesh me kulturat e njerëzve. Njihesh me kulturë. Ku këtë ditë ti ma para qysh jeton aja tje në Ghana, ose qysh jeton aja tje në Amerikën Veriore, ose ku aja tjetëri? Po, hynë atje, ose aja tjetëri në Australi, ose aktivitetet e tyre. Shka vepron? Hynë në internet edhe shef aty. Aktivitetet e muslimanve atje, aktivitetet atje, traditet ati vendit, traditet ati vendit tjetër, që ndoshta parët tonë, po edhe, jo të ndoshtë, apo sigurët, me t'i këshen vetë gjyshit tonë, qyshve i kanë ato punë ato në Australi, se kanë sistemin e jetës, ose ato në Afrikë, a i zdi, ku me di, ku ko me pa? Andaj, kjo është një nga mënyra dhe lecimet që ne janë dhe neve, pra të përfitosh dhe të njohësh kultura tjera.
A ka ndonjë dobi kjo të njohësh kultura tjera? Ka dobi të shumta. Mjafton dobi që ne të kuptojmë se na si njerëz kulturën tonë apo kultura jonë nuk është kulturë me të cilën duhet të gjykojnë gjithë njerëzit. Pse e ceki këtë? Dalë pa nga tema vetëm se të atregoj pse. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem kur e ka martu Aishën radiallahu anha, Aisha ka qenë e vogël në moshën, më thonë kur e ka marë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka qenë në moshën 9 vjeçare. Apo tek ne njerëzit çka veprojnë? Si me martu Muhamedi ashtre, si me marë vajzën ashtre, kjo i bojnë akuzat të ndryshme. Pse? Pse veprojnë këtë? Pse dëshirojnë traditën e rrethit aj ku jeton t'ja implementon gjithë botës. Po pejgamberi sallallahu alejhi vesellem ka jetu në mesin e Buxhehlit, ka jetu në mesin e mushrikëve të Mekës, i kanë thonë akuzat të ndryshme, kur s'ish akuzu pse e ke martu Aishën? Kur s'ish akuzu? Akuzat ndryshme i kanë bërë pejgamberit. Pse s'ish akuzu? Pse ka qenë diçka normale tek ata. Vajza kur hyn në moshën madhore martohet. Andaj kur një kultura tjera e shef se diçka nëse s'është normale këti, është normale dikun tjetër. Andaj nuk është e drejta jote ta implementosh traditën dhe kulturën tënde në gjithë botën dhe matë të gjikosh njerëzit. Por njerëzit gjikohen me drejtësi. Tjetër dobi është formimi i shoqërive të ndryshme, shoqërive të hajrit, ndaj shoqërive të mësimit, ndaj shoqërive të studimit, ndaj shoqërive të përhapjes së mirës dhe ndalimit nga e keqja, ndaj shoqërive të njohjes mes vllaznive. Pra, formimi i shoqërive të dobishme është një nga lehtësimet që janë dhënë muslimanëve në kohën, domethënë në kohën e sodit. Gjithashtu nga dobit është vendryshim, do me thonë, të rjetet sociale mund të përndoren si vendryshim i njerëzve. Dhe sa njerëz kanë ndryshu jetën e tyre, për të mirë flasim, në rjetet sociale. Për shembull, ka qenë një person që në familjen e ti s'ka pas shansë me hyrë një hoxhë dhe me kallëzu dersë. S'ka pas mundësi. Për shka? Për mjetë si rjetëve sociale është depërtu në shtëpit e tyre dhe ka qenë shkak i ndryshimit total jetës e tyre. Pa marë parasysh, dhe me thonë, cili, për cilin rjetë bëhet fjallë, apo janë për, dhe me thonë, rjetë e komunikimi, apo janë YouTube-et e tjera. Andaj, ka dobi, kush do në depërfiton dhe kush do në të arfizon për të mirë, ka dobi. Të mos ndalim nga dobit, se dobit të gjithë mund t'i djerim vetë. Problemin kryesor në e kena qka? Tek pikat e dopta. Si çdo njëri mi thonë tash, hajde, kush më mërë, kush për mërë një lapë se mi shkru veset e mira shka i posedon. Ta mush, thot, bema dhe një fletë, se s'mi zemë. Po thuj, hajde mërë një fletë edhe shkru një veset e dopta, o, o, që e dibe, Allah është përbleja, mos përna kujtuat, së të i më kujtu heqë. Ne kina problem për gjithësi si njerës, se ndet e mira me njerë i di. Kur është puna për mangësit, në me thonë ngurojmë dhe me dëshirë apo pa dëshirë nuk dëshirojmë të paraqesim ato. Se për këtë dëmëve, vëzër, një prej dëmëve të kryesore, të cilët njerëzit binë në to, është përhapja dezinformatave. Njëni e qëtë një postim, një gënjeshtër, edhe më rinë këtë dunjane përhapë. Ma para dikush që se ka përhapë një dezinformat, më thonë 0-100, për me mritë në Kosovë, ka mritë mas një mujë. Jo tash, këtu e që atë gënjeshtërën, atje në Amerika e tjetë, thot, a e pabe që kishtë ndodhë, gjithë e bazuar në qka një gënjeshtërë. Dhe për këtë duhet jemi të kujdesëm. Allah subhanahu wa ta'ala ka thonë, o ju besimtar, o inja e kum fasi, kum bine bejin, fe te bejenu, që se vjen ndë një, jo indërgjeqëm, me ndë një lajmë, vërtetoni atë mirë, sepse keni mundësi të godit një dëkan me patë drejtë dhe pastaj të pendoheni për këtë mëkat të cilën e keni veprua. Si që ka përmenë Allahu subhanahu wa ta'ala në surat Al-Hujurat. Andaj përhapja e dezinformatave nuk ka pas sukses ndonjëherë më parë, sikur se që ka sukses sot,
përmes rrjeteve sociale. Andaj duhet jemi të kujdesshëm. Tregohet domi që çka? Që të ruhemi nga ai. E dyta është mungesa e mbikëqyrjes. S'ka mbikëqyrje. Në mëxhlis kur je nuk flet çdo kush. Pse? Ka mbikëqyrje, thotë, nëse ai hoxha është atje, nëse ai tjetri di më shumë, ruhet njëri. Ndërsa në internet çdo kush mrin e fol. Kush dën del edhe fol. Edhe për atë duke mos akuzuar askend dhe duke mos pasur për qëllim askend, vetëm se është një realitet. Rrjetet sociale ja kanë dhënë fjalën e shprehjes njerëzve mendjelet, mos themi budallave. Ai që kërkun s'ka pas mundësi mu shpreh, hynë aty edhe flet, ti thu se është doktor profesor. Nuk ka mbikëqyrje dhe kjo është problem kërësor. Andaj edhe janë përhapur shumë probleme për mes tyre. Infektimet ndash në mendime përgjithshme, ndash në thirrje të ndaluara, ndash në bidate akaidore, pra të akides. Shumica e tyre në kohën e sotit janë shpërndar me çka? Me rrjetet sociale. Me rrjetet sociale nuk ka mbikëqyrje. Kush do alden flet e ve aty? E bu qebe, e bu batanie, e bu e ve një emë, edhe i grata një fetfave. Asë se din kush është, asë se din ku hanë, asë ku penë, asë ku rinë, asë nuk e din kush është, dele atje dhe krisë fetfave dhe të ketë, valla, halal të kofë, të ki kofë, mashala, kush është ajë? Kush është ajë? Kush? Qka prezentonë? Kush është? A është definu në njëra, së është? A është shërbim sekret, a është njeri, a ka hy me bo probleme mes muslimanve, a ka hy me nxit njerëzit emocionalisht, që tani me hangër, dhe me thonë, pa të drejtë e kështu me radhë. Kush janë? Nuk kam mbikëqyrje. Ndërsa paraftyrës të në vjenë, se të edhim kush është. Andaj, nga domët, e këtyre rjeta vështë të qka, nuk kam mbikëqyrje. Kush më rinë fletë, kush më rinë kalzanë, kush më rinë filozofanë. Ndërsa, domi maj madhë këtë rast është ato të tjere të cilët e besot. Nuk është dom ato sa jemi dom ne që ka i besojmë atyre që s'duhet t'i besojmë. Andaj dhe zërë të jemi të kujdeshëm. E treta është ku themi mungesa e mbikëqyrjes, tu kemi të bëjmë edhe me njerës të cilët i kini pane për jetës sociale, shpesh del e qetë një hadith për Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pa pik mbikëqyrje, asë ka pyet kërkon është hadith i vërtet, asë ka pyet a është hadith i mirë, a çka e ka kuptimin kjo hadith, e merë hadithin ka thonë Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe tash ka dalë, tash në fund ja bën Buhariu Muslim, ose ja bën Buhariu, a hadithi kërkon as këtë Tirmidhiu, tash as kërkon zidet hadith, hadithi shpifur, a ja bën atë Buhariu. Ose çka e merë një tregim, shpërndaje 30 herë, ndohet të shto, plëcojnë dëshirat, dzej gjumi me një herë, kujdi shka ati, gënjesht rajë qëtë aty, edhe tash njerët shpërndaje. Ose, është një fmi i smut, normal, Allah është përblevë gjithë njerëzit të cilët indihmojnë të varfe, indihmojnë të smurve, indihmojnë, dhe me thonë, nevojtarve. Edhe Allah në apofte dhe neve nga ta. Vetëm se njeriu nuk ndihmohet as me like as me share. Shpëndajnë një like, një euro, një share, 5 euro, fëmija të të masakrum, në me thonë spital, që ka qitë fotografi, e mbushin Facebookun, kur gjohë spital, nëjë njerëzë, thot që i kena një mu, 30 euro, e kom thonë, 30, në me thonë, 6 share, ka 5 euro, 30 euro, e kryva të imen, kërkush 5 dinarse. Pra s'ka përgjësi, vëzë. Njerëz të vigjër flasin për çështjet më dha. Çështje që dietarët, unë e kupo vetë, disa njerëz të cilët, pasi që jom përdorus i dhe me tha një rrjetet sociale, njerëz flasin për çështje aq të më dha, e kom thirë një dietar në Arabinë Saudite, i thomë që këtë pytja, ke mu se më khazut, vallaj se di. Thi bë thash se din, këna në Facebook, ke ti dishin të mesile. Tha unë se di, vëllë. 50 vjetë kam su për dinë dhe thot nuk e di. Aja ty dele dhe flet për qështje dhe me thonë të më dha.
الله سبحانه وتعالى thought إن السمع والبصر والفؤاد مدفرتيت تجيمي شيقيمي زمرا për të gjithë ata do jepet përgjithësi. Për të gjithë ata do jepet përgjithësi. Gjithashtu nga dëmet është të folurit, edhe kjo hyn ka mbikëqyrja, të folurit në fe pa dituri. Ose ta bëjnë nisen haram, ose nisen ta bëjnë haram, që si kur e qitë me kam. Së në kom qeftë marë shemull që tjena ma të kyqur, se ja bënë në Kosovë ma in. E kanë qitë për Red Bullin, apo? Red Bulli haram, qka? Njone e ka marë një bik atje në foto, e ka bo me paint. Ja ka vu atje, barën të kishë bo me Photoshop, duke me original. Me paint e ka bo, ja ka qitë një foto të Red Bullit aty, edhe bik i kënjena dhe që edhe të haram është kjo. Të bojsh një sen qka është halal haram, është si me bojt një qka është haram halal. Ndërsa të flasë në fenë Allahot pa ditori, logaritet në gënjeshtër. Si që ka thonë që e Khalislam në ebni tejime, a i cili fletë në islam pa ditori, gënjen. Edhe në qëfë se ka për qëllim gënjeshtërën. Ndërsa pegamberi sallallahu aleyhi wasallem në hadithin e Said ibn Zeidit që ka shënuar Bukhariu, thot inne lkedhibe alej, lejse ke kedhibi ahadikum. Thot gënjeshtëra ndaj meje, nuk është si gënjeshtra që e bëni njëri për tjetrin. Fe men këdhebe alije mu të ammiden, felje të bëhua me kadahu minën nar. A i cili gënjen për mua me qëllim, thot letja përgadis vetës së vetë një fotele në zjarë të gjenimit. Ndërsa të flasësh pa dituri, është gënjeshtër me qëllim. Të flasësh pa dituri, është gënjeshtër me qëllim. Se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë ose fjalë mirë ose hesht. Dhe të flasësh mirë është të flasësh hajër dhe hajri është shpërndarja e diturisë. Pra, të shpërndash sendet të cilat je i sigurta dhe janë të bazuar në dituri. Gjithashtu nga dëmet e kësaj është nxitja në urrëtitje dhe në përçarje. Më para dë bësh përqarje ka qenë pak marant. Ta është njëni e qetë një postime dhe shkru në kundër. Filan hoxha ja këput një, dhe me thonë një 30 sekunda, një 15 sekunda të videos, filani ka volë kundër të vërtetës, filani shtu, laj, laj, në laj, islami, me emocionalisht ato ketë, po vallaj, ketë, po mirë beti 500 derë se ja këngu ati hoxhës për 30 sekunda të këtina e urejte, si mundet 500 derë se t'u ka duk mirë, për 30 sekundat e njanit pa emën, ti me njëherë, filove të aureshat. Andaj, kanë arrit të ngjallin për qarje mes muslimanve, e cila Allah në rujtë, nuk ka sjellu kur dome. Allah subhanahu wa ta'ala thot, u la të nazehu, fëtef shalu, u atëth heberi haku. Mosu përçani, se do të dështoni. Edhe era, ri haku me ka përmin, se kur jeni me gjlisë, kur dalin ketë njerëzit për jashtë, zdukit mu askush, a më dënjoni që ka posë dhe një parfem pak ma tronë, pak ma të forë, i njët era, po. Allahu ka thonë edhe era, edhe gjurëmët se keni egzistu, aty kanë mi humë. Jo vetëm se s'ka një njofë njerëzit, po si të përqani edhe gjurëmët tuaja do të humbe. Andaj vëzër të jemi të kujdeshëm. Të jemi kujdeshëm se kemi përgjithsi dhe të mos bim viktim e veprave të kuj, apo porosive të shejtanit të cilët implementojnë njerëzit edhe në qëse i bojnë ato në emër të fejës. Gjithashtu është, nga domet e saj është në vërshmëria. Dhe kjo është problem. Si të qohër në saba, për gjumë, zhatë e lypë telefonin, qofë ku që ka postu, që ka postu, a konaj tre, a konaj like, a konaj. Në gjumë, pare se me ra, reja të jenë telefon, dikon e se gjumë i telefon ftyr, dikon i bje poshtë, dikush, ato të martumë të e gruja në në telefon, burik në në telefon, vashmëri, dhe disa mjekët, e kemë edhe të uftonit to, mjekët kanë thonë se është
më e dëmshme dhe më e rrezikshme se mbashmëria nga alkoholli dhe duhani. Thuj dhe njoni që ka përdor shumë Facebookin, thuj lene, e jasën e la. Për lene, jasën, e se ato cigare. Së leneve, thot vallaj grun ma para e la se sa cigare, në sën e la. Vëshmëria e këtyre në që se njëri u bjen prej e këtyre në dje se është me e ranë se ato që ka e pinë cigare në dhe ato që ka, do me thonë, e pinë alkoholin. Për dëshim, kjo ndikon damshëm, ndikon pagjumësi, ndikon shëndet, ndikon, do me thonë, personalitetin e njëri u të bëhet i mbyllur. Ullë është një vend, kërë kur së folë, vlo. 4 veta, kërë kur së folë, në njën i shku në WhatsApp ati tjetërit, aja, po qohëm. Kërë kur së folë. Andaj, kur vinë musafirë se ndi parë, po vlo, s'ka do në qaj e kove, qatë pasvort institush, njerë tani pojnë amabe. A mo musafirë, kur vinë vetë, trusja të vajlesin, ndalë, si dush mabe. Për ndryshe, në e like i me gjithë, për atina, ka orë me zhvese, atje, këtu s'bën ma vet, atje like t'a bën. Allah në përmisof. Si do qovë, vezër, nga sendet është, humbja e kohës. Kër njeriu mbohet i mvarur, fillon edhe ta humbë kohën. Gjithë ditën, amë nuk e din edhe vetë që ka bënë, gjithë ditën, rrinë, vetë se silat. Njani thot që e të shku këtu, a tjetë që e të shku atë, njene haqë që e të shku këtu. Me konsër diçka e do bishme, mirë. Amo të gjithë ditë rrënë të i këshirë, filani ku shkoj, a tjetëri ku shkoj. Ky ku ka ardhë, ky tjetëri filin kështu, a tjetëri shkon kënena, pra humbet ku asetet pa do bishme. Edhe andaj pyte gjdo kënd i cili e përdojë. Internetin, do me thonë to, mjetet sociale, Facebook e këto, mbrami, thuj, kalzomi 5 sende që i kemë susa gjithë ditën. 5 sende. Këtë kush nuk ka mësimit i kalzomi. Sko, se ato gjithë le dojnë blitës. Dërsta, mende i njoni gjithë ditën libe, e repyjtë ato qëka ke përfitu sot, 2 orë të folë. E kjo është dalimi, dhe zërë. Gjithashtu nga domet të cilat nga domet e rjetëve sociale është, edhe kjo është tepër e rrezikshme, është vend prishje e shumë të rive dhe shumë familjeve. E shumë të rive dhe shumë familjeve. Me përhapin e rjetëve sociale, e dini shumë vetë, unë si më dalë tash paraqes studime, sa është numre i kështu më rasit, më zbohet, në me thonë e tepër, vetëm se përqindja me madhje e ndarjeve në kohën e sotit është si shkak i rjetëve sociale. Përqindja me madhje e ndarjes mes bashardve është si shkak i rjetëve sociale. Pse? Direkt është rëndë komunikimi. Atë njerëz shprehen lirë. Njona ka problem me burin, hynë atë në internet, njoni shkruan fjalë të buta, të mira, thotë co, pëse po të bëj ka padrecia e burin, se mundet një personit mirë si ti me bo padreci, që shto i folë një 3 ditë, edhe aja, po du mu do. Hajt jeti, unë ndovë, po hajt, ja pash hajrin, ja bën blok, më nea. Edhe bura që ashtu. Edhe bura që ashtu, ma shtruhet, folë, ma tjetën, ato ketë, si kanë ato, retrika, kam vju, voa, që kanë ato, ketë filtera, kur del mu po, ajo, më falë, më zgarë, më trajote, e thësë si e ti. Ose duhet me shku, kur qetë syza në njoni, mi i thonë ati në bëmi gati me filtera. Pse? Pse s'janë në fatë të ndryshe, kur dalin atje, prishet me grumë, prishet me familjen, prishet për shka? Për mashtrimet të cilat ndodhe për mestyra, daj t'jemi t'kujdeshëm, vese. T'jemi t'kujdeshëm. Nuk ka bereqet në prishjen e temelit të shtepis të ndet shëndosh,
për të ndërtuar një shtëpi tjetër. A është normale kjo? S'është normale. Dikush më shku me prish temelin në shtëpisë e pa ndërtuar një tjetër. Kom pare për ndërtuar tjetër. Jo, ki pare çoj edhe në katë. Kush e mor vesh këtë? Nga domet është humbja përgjegjësisë në punë. Kam bërë një studim të rrit nga mosha 25 deri në 34 vjeçar. 51% e tyre përdorin internetin punë. 51%. Pyetni vllain Omerin çka hek atje. Të janë në internetin. Është problem. Ai edhe humb kush? Humb përgjegjësia punës, humb produktiviteti i saj, humb vlera saj, çdo sin të humb. Ti hyn atje në komunë me këshir, në me dhonë me kry puna, jo është ullë atë, kam, aj kam, edhe vështë ja bëngë shtu, me gishta. Pre të rrenë atje. O është përgjithsi, andaj edhe është dëmë, dhe më kjo është nga dëmë. Gjithashtu edhe përgjithsia në shpi. Edhe përgjithsia në shpi, veç ato të cilët Allah i ka rujt. E ka vu atje tomë, lenoz e ka vu pasullin, kërëjnë në Facebook u djek, ajde u djek. Njoni i kishë qitë me abu e thëkë të kapokat e shporetave me touch screen. Rria të ruje dhe bëne me gjeshtë. Gjithashtu, vëzër, e 11 dhe që i dham pak shenë si më heret, është humbja e ndjenjave shëqërorë. Fëmijit mos din me lutë si ma para. A i vogël që kazë me telefon, e kom qitë Instagram, se në fije e banë. Ma para dhe ka marrë topi, fëmija, ka dalë, ka lujtë. Më thonë, kam pasë lojët të ndryshme, ka pasë shëqëri, kanë dalë, kanë hetë. Tash, ketje në zbarë, pëse s'na ka pëdili, gjithë ditën në shpim renda. Edhe ka humë pa jënë djenja e shëqërore, me së njerëzë dhe është zbe. Në zbe, sështë i ma para dhe i rëzu, i evra, i cu. Tash, kërë ku gjithë ditën ka rikën. Andaj vëzër, më thonë, janë të disa dëmët të cilat i kam cekë që të ruhemi nga ta. Që të ruhemi nga ta. Ne themë në fillim, e përdorë për hajrë, Allah o të një moftë. E përdorë për keqë atër ki përgjithsi. E din Jusufi. Mirë, qka ko ma shumë? Interneti. Apo, qka përdoret më shumë, a përdam, a përdobi? Qka më ndoni? Njerëzit në botë më shumë të përdorin përdam. 80% e banorëve të Amerikës janë vizitor të faqeve të ndyta. 80%. Bele, në studim thuhet se 20% e popullatës përgjithësi që e përdorin rrjetet sociale e përdorin për dobi me hyrje mësu. A ke pa më parë kur dolën kompjuterat ato baballar s'kan ditë po ja blejna për me mësu matematik, me mësu kimi. Me i duhet për shkollë. Ku i duhet për shkollë Mirc? I duhet për shkollë në Facebook. Kur mëson me kompjuter? Ngishta disa. A da e dhe 20% e përdëruzve janë ata të cilët i përdorin këto, në më thonë përdobi. Mirë, ne si vëzër, ne si musliman, dhe kjo është e që duhet të ndale me shumë, si duhet ne të përdorin? One si musliman, si duhet me përdor këtë? Jo më duke përdor, si të bojën këtë jetë dobi për mu, kur dalë para Allah subhanahu wa ta'ala. Pikë spari, si në gjdo vepër, e një, një jeti. Kujdes një jetin, përsa. Ka thonë, pejgamberi s.a.s. në hadithin që të smëton, Omeri radiallahu anhu muttafaq alej, innamal a'malu bin niyyat. Çdo vepër të varet sipas qëllimit. Wa innama li kulli imrin ma nawa. Pasaj përsëri e ka vërtetu dhe ka thonë, dhe çdo personi i takon çka, atë çka e ka pasur për qëllim. Çdo personi i takon çka ka pasur për qëllim. Kush i përdor ato për të mirë ka se va. Kush poston për të arritë në cina lot ka se va. A mu kush poston mu të regu i ditëshëm ka adhap. Allah në rrëtë.
Andaj kujdes një jetin. Unë e kom përmend njërë me herët, sa Allah është shumë i mëshirshëm. Ti bon për hirtë ati, a i të logarit për hirtë ati. Ti bon për me ronë sy, a i të logarit me ronë sy. Ti e bon mu kalzu i menqëm, a i të logarit mu kalzu i menqëm. Ti e bon mu kalzu si e dikush, a i të bon mu kalzu si e dikush. Hitë të prish, si të dush, ti që është të ba. Andaj të jemi të kujdeshëm. Se mund tjetë dëshmi për neve, por mund tjetë derë e mëkateve të mëdhaja, si kurse është riaja, si kurse është shirku e kështu me radhë. E dyta vëzër është që ne, si besimtar, me këtë, më thonë, me këtë rritë socialit, të jetë qëllimi jonë, thirje për në rrugën Allah, subhanu wa ta'ala. Pra me ta të thrasim rrugën Allah, pa marë parasysh, kush sa din, kush ma pak dhe kush ma shumë. Por tjetë gjdo sen, ashtu si që shiknaqër Allah subhanahu wa ta'ala, dhe me të mundohemi të ndihmojmë popullatës tonë, popullit tonë, shoqërisë tonë, gjdo kush si pas mundësis, se vetë andaj, Allah subhanahu wa ta'ala thotë, ma men ahsenu qawlen, min men da'a ila Allah, wa amila saliha. Kush është njeri maj mirë, ma kalzoni kush është maj mirë, se aj i cili thirë për tek Allahu subhanahu wa ta'ala dhe vepran veprat mira. Dhe vepran veprat mira. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala dhe zër neve në kabos, si shtonë surat ul Bekara, ajeti 143, u li tekunu shuhada ale nas, që ju t'jeni dëshmitar të Allahu të në tokë për njerëzit tjerë. Ti e dëshmitar, ti duesh aty në tja dëshmërë të vërtetën. Ti duesh aty në tja për cjellës të vërtetën. Ti duesh atyre t'ja të rëgojsh të vërtetën dhe ti duesh atyre si shne kanë bo sahabet neve, duke fëtu nga pejgamberi sa asenën pasaj sahabet, si shne kanë për cjellë të vërtetën, duhet edhe ne njëzve t'ja për cjellim të vërtetën. E treta është, kujdes, nderin e të tjerve. Kujdes, nderin e të tjerve. E dine e personi si shkaur ke pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam e i ka thani a Rasulallah edhin një fin zina. Edhin një fin zina. Ka thani a Rasulallah mjep leje që të boj zina. Se i ka thani pejgamberi sallallahu sallam e tërdahu li ummik, e tërdahu li uhtik, e li khalitik. Ka vërdu pejgamberi sallallahu sallam. A je knaqër për tjetë për nanën tënde? A je knaqër tjetë për vajzën tënde, a i knaqëm tjetë për tezën tënde, kështu më ratë, mos harani, nderi atyre, motrave në internet, është nderi ytë në shtëpi. Ajo është vajzë dikuj, nesër vjen vajzë ajote. Ajo është motra dikuj, nesër vjen motra ajote. Ajo nesër është nana dikuj, vajzë ajote nesër bohet, nana dikuj, kështu më ratë. Gjithashtu do vëzërt, më ndanemi më shumë, është interneti, rrjetet sociale, është ti dhe vepra jote. Çka do të bësh, do ta gjesh. Një enter në tokë, një enter në qiell. Aty e klikon atje shkruhet. Këtu e klikon atje shkruhet. Andaj të kujdesshëm. Mos dalim para Allahut të ta thonë çka është ky libër. Nuk ka lënë asnjë të vepër të vogël as të madhe, illa ahsaha vetëm sa e ka llogaritë. Wa wajadu ma amilu hadira. Dhe ashtë ka e kanë vepru, e kanë gjetë para vetës e ty. Andaj të jemi të kujdeshëm, ti dhe vepra jote, inna sema, wal basar, si shëse kam herë, shqiqimi, dëgjimi, zemra, për gjithë ato je për të lukari. Për gjithë ato të të gjesh. Gjithë ato vëzër është, ullë e shqiqimit. Duhet të jemi të kujdeshëm, se mënyra më e letë e rënjës haram është kush ekrani kompjuterit. E mbyll derën edhe e zgjat shikimin. Andaj të jemi të kujdesshëm se mos ulja e shikimin do të na sjell pasojat nda si thën, po jetë, domethënë në gjuhën arabe, thot çdo send fillon nga shikimi. Edhe malet e mëdha janë të formuara nga guraleca. Mali është i madh, ama me gurë të vegjël bëhet. Kështu edhe shikimi, fillon shikim, pastaj Allahu na rujt, përfundon në dëshpërim. Gjithashtu
Vëzë, jemi të kujdesëm, kujdes në derën e kuj po të roket. Kujdes derën e kuj e të roket. Ke nevoj për do një pytje, ke nevoj për diçka, ke nevoj në një kërkes, kujdes në derën e kuj po të roket. Ke mundësi të roket në derën e njëri që të ndihmon, ndërsa ke mundësi të trokasësh në derën e dikuj, i cili me fjalet e ti gjahert dhe dëshpron, fa inna hadha amru din, kjo qeshje është din, andaj fahdharomi men të ehudhun e din e kom, keni kujdes pikuj e merni dinin e juj. Pse? Ka të boj me gjenet dhe zjarë. Gjithashtu vezër është vërtetimi i lajmeve, si që cejke më heret, se jemi të obliguar që ti vërtetojmë lajme. Nuk kush dela ty me qitë një pozitim mos e merë ashtu. Po qka interesoju që mos të godasë që dikon me padrejtësi dhe pastaj të pendohesh për me katin që e ke, do me thonë që e ke vepruar. Tjetër këshilë është mos u talë me të tjere. Mos u talë, Allah. Ti e njeri, a i ka një mangësi, ti i ke 100 tjera. Mos u talë me njerëzit tjerë. Sa e është krijesa Allah, subhanahu wa taala, a me krijesa të Allah, që Allah i ka kriju ti pëtallesh? Andaj kujdes. Qo vlenë edhe për hapin aty në videove, të cilat janë qesharake, shka i tre me njerëzit, kamerat e fshehta, të cilat i dëmtojnë njerëzit. Nuk lejohet. As të, do me thonë, as të shikohen e nuk lejohet as shka, as të shpëndohen, se ka talje dhe në shmim të një krijese të Allahu, subhanahu wa taala. Gjithashtu vlezër është, vepra tuja që ka i banë, mos i shpërdojve, vlo. E qëtë një postim, emrën e ki në artë dhe poshtë ja shku në emrim, se për ja shku në emrim poshtë? Edhe me dzeza, bodh, aty, me hashtag e mund që me ranë sy se unë e kom shku. Po punë e madhe se e ki shku. Ato sa obet keta ditit ka nësmetu, kërkosh dhe ka thonë unë e transmitova. Djetarët i ka shku të emrën atë atyre. Ti dy fjallë aty, 30 gabime gramatikore, edhe e qëtë emrën të në fëmë. Bonin i vepër, bonin për Allahun subhanahu wa taala, let me ta jo. Imam Shafia ka thonë, kisha pas mundësi, ketë diturin ti me kisha shpërdo, mos më përmendi emni him, hiq. Gjithashtu, vëdhezër, kujdes, mos të ndalan mjetët sociale nga namazi një. Nga namazi një, dhe nga Korani dy. Ne si që mojmë të rjetët sociale gjithë ditë në përdorë, sahabët i ka mojtë Korani. Edhe gjeneratet e para e kanë mojtë Kur'an. Ti me po, me qëllë Facebookin të me tonin lasin para 13 minutave. Qëllë e Kur'anin tonë kërë e ki lasin para një mujë, ose Ramazan. Dërsa Allah subhanahu wa ta'ala, në të në ka dhënë, shka në ka dhënë? Fjallët e tije, jo fjallët e mija, tuja, tati tjetër, fjallët e njëzve. Fjallët e Allah, subhanu vë tala, ajë që zdin t'i vleson fjallët e Allah, ajë zdin t'i vleson asë fjallë, në me thamë fjallët e të tjerëve. Gjithashtu vëzër, emaneti. Duhet pasur parasysh se kemi emanet. Gjatë shkrimeve, gjatë bartjes postimeve, gjatë përkthimeve shumë rafë. Kure bartë një postim, mos e bartë si me ka një joti. Në tash ku putën të vedhën e për internet. Vedha atina një dhe qëtë kishe e këmë thonune. Ose e përkëthen diçka e qëtë kishe e këmë thonune. Jo, e ke përkëthi, dhu e këmë përkëthi. E ka thonë filani, dhu e ka thonë filani. Pse? Pse ja hek? Për çka? Qa është arzia? Gjdo kush e ta pyt, vetin, do me dhonë vetin e ve. Gjithashtu është, ruaje vetin dhe familin tënde. Ke fmi, ke familje, nuk ko vetëm shpërndoj iPad-a, tableta në përshpi edhe triun e rahat, mos të mpengojnë. Jo, kje përgjësi, Allah subhanahu wa taala, thët, ku enfuse, ku vahlikum nare, runi vetën tuj, dhe familjen nga zjarën i gjenemit, lëndjenjë se të cilve, janë njerëzit dhe gurët. Andaj, dini se, keni përgjësi, ndërsa mnira ma e letë, e prishjes, se fmi i stanë, dhe familje stanë, dhe është internet. Gjithashtu vëzër, tentoni, edhe me këtë e përfundojmë, tentoni që postimet tuaja në faqen tuaj tjetë një libër ku janë regjistruar vepra tuaja të hajrit. Nuk i dihet, sot je, nesër nuk je. Sa njerës kam përdorur këta rjetë
dhe kanë mbetur akontet e tyre të hapura me çka? Me sende të ndaluara. Çdo herë kush ka hyr ka kliku diçka aty në shkan mëkatin var. Dhe sa për informat, se dikush çudit do të thotë po jepë se këtë, ato çaf vdesin si smuhet e mshin. Apo? A dini se vetëm Facebook ka 30 milion përdorues që kanë vdek, a kontet i kanë të hapura. 30 milion. Njën i për atyne, nesër mund t'jemi unë edhe ti. Andaj kujdesu, që fleta jote në rjetet sociale të jetë shpërndarë sa e hajri. Dhe vetëm hajri, që edhe në qëse vdes, mbet e hapur, inshallah shkojnë se vapet, shkojnë se vapet në vanë. Lusë Allah subhanahu wa ta'ala, na bën neve nga ata të cilët, kur i marrin sendet, i marrin ashtu si që ka porosit Allah dhe pegamberi sallallahu sallam, na bën neve qelësa të hajri, që bëjmë vetëm hajri, dhe mundohemi të bëjmë vetëm hajri. Na bën Allah subhanahu wa ta'ala, që gabime tonë, kur i bëjmë, kthehemi dhe i përmisojmë, lusë Allah subhanahu wa ta'ala, si që i mbledhëm këtë vend, të takohemi përsëri në Xhennet el-Firdaus me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe sa shoqëria e mirë është ajo. Subhanakallahumma hamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu alaihi wa sallam.